Jo të gjithë i gëzohen ardhjes së pranverës dhe çeljes së luleve. 1 në 10 persona i drejtohet mjekut për shkak të problemeve nga alergjitë e stinës. Polenet e luleve dhe ndotja e mjedisit janë shkaktarët kryesor të shfaqjes alergjive. Me ngrojen e motit kanë nisur dhe shqetësimet e para. Mjekët alergolog tregojnë se alergjitë kanë shenjat e një gripi të zakonshëm, por ndryshe nga virozat e stinës, ato zgjasin deri në disa muaj dhe japin komplikacione nëse nuk trajtohen. Një viroz e stinës zgjat 3, 5, 7 deri në 10 ditë. Kurse një alergji, pra një rruf që vjen nga alergjia, do të zgjasi 4 javë, 3 javë deri në 3 muaj. Nga alergjia e poleneve të këtij sezoni. Edhe pse natyra e simptomave mund të ishte shumë e lehtë, nuk do ishte mirë të kalonin, pasi vitin tjetër këto simptoma rëndohen dyfish dhe komplikohen edhe me probleme tjera. Pra nëse kemi një problem të hundëve, një rrufë alergjike, shumë kollaj vitin tjetër nëse nuk kemi mjekuar, kalojmë në azën bronkiale. Vitet e fundit për personat me alergji të theksuar rekomandohet vaksina. Përdorimi i saj sugjerohet vetëm nga mjeku specialist dhe në periudha të caktuara. Individi që qetësohet nga shqetësimet që shfaq, nga alergjia që shfaq, atëherë vendoset mjekimi me vaksinë, i cili është një mjekim mujor dhe me kozgjatje 3 deri në 5 vjet. Përfitimi më i madh është shmangja, evitimi i astmës bronkiale. Pra, edhe kjo periudhë kohore varet nga individi, mund të zgjasë deri në 10 vjet. Mbas ndërprerjes së vaksinës, pra deri në 10 vjet fëmijët mund të jenë të mbrojtur nga shfaqja e simptomave të astmës. Mjekët alergolog bëjnë apel për kujdes ndaj alergjive, kryesisht për fëmijët. Moskurimi i tyre rrezikon shfaqjen e astmës bronkiale. Në vendin tonë 30% e personave alergjik vuajnë edhe nga astma për shkak të mostrajtimit.